Për shka e merr grun, me të shërby. Gruja burrit, qitëm ti kafe muën. Po që burri me qitë grus kafe? Unë në vene e kisha lëshuën. Pa drejt jo, amo e boni fajnë, dru. Shoqja eme kur ju martuan, kejt komt jau ka lanë. Pleqve të menë, vllaznive, motra, shoqja eme. Rinia sodit është pleq të ishme mush një pleme e m'ja dhonë që britin. Telefon kujna si kisha lonë, për kreja kisha lonë. Këtu s'ka kur gjo, kam maru ky popull. Pse? Pse s'ka në rinia sodit është këtë nërë pleq të ishme mush një pleme e m'ja dhonë që britin. Tash ti ka ardhë qeq, bash që tash e pota problemin, A mund është vit cigare një? E në bregdillit në bankomat, në automat, ma mur kartelën. As me të regu pse tek. Ti kur s'puno aparati, mos e merr kartelën. I thirrën në telefon, o, tha, gati pas ka me dala afati, tha, mas 2 javë, fol. E, mu desh me ardhën poshtën për që ata sot 75 vjetë mu maltretu. Kjo është merë. A po mendon që rinia i kanë fojat që tu? Rinia i konë. Pse ka ndryshu Rinia kaq ka shumë ndryshu rinia? Troka. Pse? Troka. Për para u konë, ka pas morre, ka pas besim, ka pas respekt. Tash s'ki kur gja, hiq. Hiq vdekun. Mo s'kan as, në thmi ka hinë të sherrin thmi me qita telefona. Qita që me onë, qita që me i prish rinin total, taj kanë mjë tregu se qka po bohet, kejt, ajo është në të merë. E pse ka ndryshu? Apo mendon që veç telefoni apo edhe ndaj sen tjetër? Se Krejt, po që ato që të ishin vjen plesht për para janë konë bashku, po janë konë digitrona. Ka marrë një sen për televizor, kanë pason ka marrë një ku, ki me pa në pasqyre. Kejt botën, e arë televizori. Ajo, po këtu kejt janë mrapa metëm. Po ne shqiptarët, kjo nuk është hiq. Kjo nuk vlen hiq. Unë e kisha hjek telefon kujna si kisha lonë, për kreja kisha lonë. Edhe në pushtet. Që, partit, shqiptar, ai shqiptar, ai i keq, ai i keq. Po krejt qaj veç për karrik po lufton, se nuk ko për popull. Edhe Kurti, dalken mërdo atje rëzoj ke kamionat me bloka, pse edhe ke qkive me hi këtu, vete kanë nënshkruar me morë material për Serbije. E pse? Kejt interesi, kejt interesi. Tu s'ka kur gjo, kam maru ky popull. 80% kanë shkuar jashtë. E çfarë mendimi ki për këta që po shkojnë jashtë? Pa e di ka do të me shkuar, pse këtu e maltreton, që? U ka po thëmë, qysh, unë e më qu me anën prej Bregudillit, për shka për një kartel, po, me fojnë e tyne. Mos e merr kartelën, nuk punon automati kartelën, mos e merr. E thirr në telefon gjysore, ja gati ko ka me dala afati, ja mas 2 javë dite asi. E unë që me bo pa pare? E apo të mjafton Të pensioni? 75 vjetë sot më marrëtim. E çka i marrë, pa, deri që tash ku morën 100 euro, para E më të. me kënë jeton ti? A? Me kënë jeton? Me shoqën, Veç me veç me shoqën. fëmija ki? I kom, dy djem e dy vajza. A jetojnë me ty? Një e kom Zvicër, një është jashtë këtu në banesë në dy pleqa të ime. Mirë po, i knoqem, jam, po më qënë para, i djali, edhe këtu më këqyrë, po më këqyrë, mirë. Në krahasim me po me të nime, çka po E çfarë thojnë. mendimi ki për këta që po i qojnë prind dëm të pleqve? Ajo është të merë, kush e rriti atë? Ka dul që ai fëmije. Për shka? Qyre, keq e më unë, tash për shprejnë atë. Shoqja eme kur ju martuan, jam se katër vllazni, dy motrën. Kejt komt jau ka lanë. Pleqve të menë, vllaznive, motra, shoqja eme. Po ajo u kon, Apo mendon që është Po, u kon respekt, Tash se nëse nuk të reja, E, pse s'po kanë qef me nejt me vjetër? Pse s'po kam se po puno, pse si po don lekin e vet. Tash me ndër mam gruja burrit, qitëm ti kafe muën. Po që është burri me qitë grus kafe? Unë e në vene e kisha lëshuën. Për shka e merr grun me të shërby? Po pa drejt jo, Ti po mendon që tash po sundojnë nuset, a? Pa drejt jo. Amo e boni fajnë, dru. Unë e kisha. S'ka. Po nëse ajo Rregullore, rregullore, është. Ligjin kush e bën? A bën gjinja? E të nej, s'ka, edhe përpara e në konë që dhe gjinja në konë, po ka pas, u konë përpara, domaqini i shpisë, kur ka ardhën pe pazarit, te dera e kanë pritën, ja kanë qelë derën. Kur nona jeme s'ka, s'ka ra, nuk o që s'ka guzu me ra, pa ardhë baba, m'ja qelë derën me ardhën. E sot për gruja sot, ma që e prita që asim, s'ka marrë, s'ka respekt, s'ka. Kurgjë s'ka, pi këtina popli ka maru popli. Veç i varnim, se pështim për dhe apeshet, të nonë. A qëtën këto Leposaviq, që, që 25 vjetë, hej, edhe kurgjë, Ai, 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 edhe asnjë, nuk, nuk rregullun asnjë punë. A po don qështu mirë, s'po don, hiq, s'ka negociata, hiq. Po këta, njoni ashtu, njoni ashtu, edhe, edhe, sa gjagitet është, ma mirë është për ata, se për, për ne, për Serbinë. Se ai konvent, ajo është shtet i fort. Pa nënshkru Trepça përpara kredi Jugosllavia s'ka mujtë me marrën Jashtë. Trepça pa nënshkru. Se ke qëllimi me marrën Trepçën, një ujë aty. Kejt pasunia, kejt e pasunia. Këto po gjinja këtu nuk menojnë. Se kjo gabim, popullit nuk duhet me dalën jashtë, po duhet me punu në vend vetin. Po me, me punu që duhet të je me vjedhë. Qaj që hynë pushtet, vjedhë. A janë ena vjedhë. Dhe asnjë nuk, nuk rregullun asnjë punë. A po don qështu mirë, s'po don, hiq, s'ka negociata. Hiq. Po këta, njoni ashtu, njoni ashtu, edhe, edhe, sa gjagitet është, ma mirë është për ata, se për, për ne, për Serbinë. Se ai konvent, ajo është shtet i fort. Pa nënshkru Trepça përpara kredi Jugosllavia s'ka mujtë me marrën Jashtë. Trepça pa nënshkru. Se ke qëllimi me marrën Trepçën, një ujë aty. Kejt pasunia, kejt e pasunia. Këto po gjinja këtu nuk menojnë. Se kjo gabim, popullit nuk duhet me dalën jashtë, po duhet me punu në vend vetin. Po me, me punu që duhet të je me vjedhë. Qaj që hynë pushtet, vjedhë. A janë ena vjedhë, a janë ena vjedhë. Asnjë të mirë, as s'u konë, Thaçi, as Haradinaj, asaj, asaj, kejt, njëjtë. A, asnjë Kurti, çka boni Kurti, çka asi? Se, bëti, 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 Vjollca Osmani u konën, sa u konë LDK, u konë e para u konë. U bo, u, u bo me tonë, u bo me tonë, veç me hynë pushtet, tashti ka nisën për... Ja, s'ka. Faleminderit shumë. Më vjen keq veç, shumë, shumë është kohë e keqe.